Kan Urgangjiolu, i cili ka qenë në qendër të vëmendjes për rolin e prokurorit në serialin Jargë, u martua me Bushu Denizer. Kan dhe Burzhu u martua në një ceremoni të mbajtur në konsulatën turke në Athin të hënën e 19 qëshorit. Qifti të cilët kanë bërë një ceremoni të thjesh martesore mes tyre, kanë në plan të festojnë me familje dhe miqtë të tyre në Stambol. Kan kishte shpërndar për herë të parë një foto të dashurës së tij pak ditë më parë. Ndërsa Unaza në gishtin e Burxhus kishte të rrequr vëmendjen dhe kishin dalë zëra se qifti do të martohej.